Okej, këtu jemi Minecraftin, çdo gjë normale, çdo gjë klasike, gjithçka katrore, shumë vari le. A jam tek Jumanji apo ka ndërtuar dikush RTX-in, edhe ngjan kaq realistike. Si drejqin o plak, dhia rrasën, po si ka mund. Po ajo atje pa brek. Prap te këto video siç e thash te introja dhe siç e pat, keni sa edhe thumbnail dhe besoj ju ka pëlqyer. Nëse ka pëlqyer thumbnail, bëni like dhe subscribe. Okej, e para është kjo, ta shikojmë pak si është në Minecraft. E pare punës, nuk ka shanse të jetë ujë kështu. Si m'jan vetja pa mustaqe. E pare punës nuk ka shanse të jetë në Minecraft ujë kështu. Ka shumë si tip shkumë, jo vlla, ku e gjen atë shkumë në ujë? Tani e bëri e prish çfarë po bën vlla? Çfarë do të bëj tani kë? Ore, po dushin e fita unë apo jo? E pare punës, nuk e besoj të dalë një rtym. Edhe lava të bjerë në këtë formë, e kupton, në shumë koto nga Minecrafti normal, prandaj nuk e luaj unë se shiko. Vari lesh. Shiko si është. Nuk ka shanse o vlla, nuk ka shanse. Nëse ne vetë do shkojmë të provojmë një herë tani. Kemi më të parën, domethënë janë këto që kam ndërtuar, siç e keni parë tek introja. Është bërë kjo fjala siç e keni pa, do bëj hashtag fare se ai shumë mirë sa e përdor. Okej, marrim Ice Bucket. Ice Bucket. What the fuck? Unë na merr do mendimet, nëse. Hedhim ujin mu këtu, pap. Edhe ta mendosh, ta krahasosh me të është shumë vari lesh, vetëm për faktin që nuk raset siç duhesh dhe nuk e mush të gjithë full me ujë plus shkot. Okej, po kjo funksionon? Po, kjo funksionoi me sa po shoh që është duku ujin. Po thjesht nuk është se na bën një budallik, e hedhim ujin prap në mes. Okej, akoma nuk e hapi o plak. Akoma nuk e hapi. Okej, tani momenti së vërtetës do hedhim lavën. Dhe, opa, një sekond, dhe... Thuj, qatë drejqen një duke bërë. Shqive qatë ty mi e shkymër, vla, dhe pjallin në rasën. Të polos me PlayStation 1. Edhe Obsidiani nuk doli aty poshtë më sa po shoh. Që jo një no pa par, po një mega no! Okej, tjetra është kjo. Tani nuk e besoj se do t'jetë me sfungjerin besoj, megjithëse po shoh sfungjerin aty poshtë plus zona e tillë se kur ka sfungjer është kjo lejlaja diçka. Nuk e di, thjesht le ta shikojmë. Aha, do vej këtu. Shiko sa bukur hidhe tu i mërë vlla, po pse treqin në Minecraftin që lozim ne dhe ai normale, ai versionin që lozim ne nuk e ka këtë. Nuk thuaj pse. Okej, tani e thithi, si e thith ka o vlla. Të them të vërtetën në Minecraftin normal se kam provuar kur sfungjerin se si funksionon ose domethënë vetëm kaq ka bër ky. Që lëvizte ujë. Oh, çfarë po bën? Nia ka dhi rracën. Inshallah mund ta bëj këtë me këtë pjesën e gurit, që nuk e di e bëj dot apo jo, po thjesht do provoj, po qofse bëhet në Minecraftin normal, kjo që të paktën të dalë ujesh. Ai ky janë nivel max. Nëse tani ishte kjo, ka dalë pak skitch, pak shtrem kjo, po nuk është se ka një problem të madh se e dini jo që ne vetë thjesht do provojmë se si do duken fizikat edhe me sa po shoh, ajo është shumë e çpifur ajo atje. Nuk do të rri aq hapësira nëse. Okej, hedhim ujin këtu në mes. Besoj. Okej, hodhëm ujin. Prap nuk u hap në këtë fushën, po nuk ka problem. Erdhi koha e sfungjerit. Do hedhim sfungjerin tani dhe të shikojmë kur ta mbledhim të gjithë ujin. Ja ka dhi rrasën si e pas ka thith në vërtet. Okej, ky është sfungjer i lagur tani, është tepër i lagur. Është tepër wet. Okej, vendosim mos. Po si drejt ta vendos o vlla? Ore! Po pse nuk? Okej, tani është në rregull. Po. Okej, vendosim këtë budallikun dhe trapi këtë tani. Jo një nok, saj po një super no e të bashkojnë në për komente. Minecrafti është vari lesht dhe faleminderit. Po, kalojmë tjetrën tani. Tani tjetra, ç'a vezë është kjo? Fix. What the fuck? Sa real der, jo vlla. Ue! Shive si është dërkusi more. Ja ka dhi racën. Si e ka bërë o plak, është shumë e vështirë besoj. Okej, shkojmë në Minecraft, po nuk ka shanse, asnjë nga ato të treja të bëj. Kemi testuar tani ka bërë një sferën perfekte. Është këtu zonë perfekte, kemi këtu dërin. Okej, do shkojmë dërkusin, e dini shumë mirë që dërkusi nuk ka shanse të jetë si ai tek video që pam, po thjesht ideja që po bëjmë spawn një dërkus.
Sa bukur! Pau Po që, okej. Do bëjmë spawn dërin tani? Ç'kemi? Sa i shpish furia më plak. Okej, ja ta gjuaj një herë. Qa 300 jetë ti mërë, vlla, pse 300 nuk e di. Okej, tani do provojmë është kjo shtëpia, do provojmë me dinamit tani. Okej. Ha më. Ja ka dhi rrethën, jo të plasme, po. Nuk e di po ku bie kuba në Minecraft, e ke ja ka dhi rrethën, valla, sa fizika ka kjo, gjasi realistike. Okej. Ha? Përfundimisht nuk ka shanse të ndodhi në Minecraft, jo po që nejse. Kojnë ta provojmë kod, nuk e di do e gjej këtë ndërtesën apo jo, po thjesht do ndërtoj një provizore edhe po se gjetëm s'ka problem. Nuk e gjeta fikse atë që duhesh, po që gjeta diçka të ngjashme, vura një mos, një butalli këtu edhe kjo është shtëpia më saktë, do të gjeta në gjysmë dhe kështu që vari lesht. Po. Tani do vendosim të TNT-n tani, mund të cepi murit, mund këtu pap, edhe do e ndezi me flint, besoj se ka emrin po me flint. Edhe shikojmë do plasi se si ashtu si duam ne apo thjesht do plasi si një barbone loj që është dhe GG loja më koti në botë përfundimisht nuk e di pse dreqin po e bëj këtë video po që bëni like, subscribe dhe follow në Instagram. Okej. E plasim. Opa dhe edhe një shans të tipit të tillë që tani jemi të kjo tjetra, këtë mund të gjejmë thjesht me në fshat besoj. Po ç'pa të një fluturoj, e ka pjera? E unë jam stresi. Okej, tani jemi të fshati dhe kemi këtë butallikun tjetër edhe jam shumë i bindur që nuk do plasi edhe kjo ashtu siç duhet, po që shfoli. What the fuck? Okej, rri pak aty brenda plak të kemi më abet. Okej, vendosim tu këtë, edhe çojmë do plasi siç duhet apo jo. Marrë qenjën. Dhe atyrja. Okej, kjo me shpara është tani kjo. Kjo është e fundit besoj që të provojmë. Këtu edhe dorën në zjarë nuk ka shanse të ndodhi kjo në Minecraft. Tek normalja. Okej, me këtë butallikun që shtiu edhe flakën çfarë edhe. Okej, deri këtu është okej, po pse ka bërë të sigurisht buk peshku dhe ka bërë copa. Momentin të provojmë tani me borën se si bie bora, në të vërtetë nuk jam provuar kur bllokun e borës këtu në Minecraft dhe ta provojmë dhe nuk e di çfarë drejtë po bëjmë me jetën time që po i provojmë në Minecraft, që Minecrafti ka pjedhur që në kohën që kur është lançuar edhe nuk e di pse. Më vjen keq që për ju që e keni shef Minecraftin si lojë, po thjesht duhet marri kancer si lojë. Ta provojmë tani edhe këtë tjetër. Kemi akoma shpresë te Minecrafti se duhet ta rregulloj këtë se s'bën. E tani do shohim kur të hidhet topi borës. Piu, nuk e di që s'do shkumë do shkryhet, po pak ta shohim sa larg do e hedhi. Dhe